ti e din mirë, se o shpirë për ti mbaroj. A mundesh me m'falë, ku me fjalë e te proj. Nëse ti mungon si të jemirë, pa ti e kam vështirë, ti shosit e zemra mret. A e kupton se zemrën ma ke përbëru, moj dashni qa mdone mo. Prej ditës kur u pam, pik të të bëti të kam. Zemrën ma ke përbëru, moj dashni qa mdone mo. Prej ditës kur u pam, pik të të bëti të kam. Zemrën ma ke përbëru, moj dashni qa mdone mo. Prej ditës kur u pam, pik të të bëti të kam. Zemrën ma ke përbëru, moj dashni qa mdone mo. Prej ditës kur u pam, pik të të bëti të kam. Ti merë zemën teje, s'po muj mund të bejteje. Ti zemën ti me theje, zemën ti me theje. Sa herë ke lu me shpirtin tim, kur ti më thoje se je i vetmi. Kur të pash në kratë e ti, zdi qysh besova unë dikon si ti. Sa her me tjetër t'kam pa, tash qysh du me ti pa, po zemra don hala. Sa her me tjetër t'kam pa, po nuk po muj me unda, se zemra don hala. S'po du munda bejteje, ti mere zemën theje, ti mere zemën theje. S'po du munda bejteje, ti zemën ti me theje, zemën ti me theje. Natën gjumi nuk po më zem, qysh po munesh me flet në shtratin tem. Pak të më tregom në sytë mi, ti helmi im njekon ti helmi im. Sa sa nuk e di dhe sa sa, nuk e di dhe sa mu i me duru ty ma. Sa sa nuk e di dhe sa sa, nuk e di sa muna me ne ty patatho. S'po du mund të bëjteje, ti mere zemën theje, ti mere zemën theje. S'po muj mund të bëjteje, ti zemën ti me theje, zemën ti me theje. S'po du mund të bëjteje, ti mere zemën theje, ti mere zemën theje. S'po muj mund të bëjteje, ti zemën ti me theje, zemrën ti me theje. Kjo ishte Nora Israfi për Megasan, e si Nora mundemi me u bo të gjithë, të paktën të ngjyra trupet, se nuk e di së sonë në aspekte tjera, Lorek? Jo, së besoj. Po ngjyrën mundemi me marë, për dheri sa gjithë dhe përdorem Megasanin, bohem e krejtë si Nora. Taulantin e kemi tashmë të pjesa e këndit të bisedës që në ka këndu gjatë gjithë mbrëmjes. Taulant, pushime vera apo solarium? Pushime vere, ma mire. Pushime vere. Gjatë kësaj sezone, e cila për juve që mireni me muzikën, është goxha më ngarkume ndoshta prej muajve tjerë të vitet. Qysh ka qenë për ty deri sot? Po, mirë, nuk është keq. Krahasoj me sa jam kohën aktive, është goxha mirë. Për shkak se kumlon pak onash muzikën, po jo që kumlon total. Do të thonë, kum punu ma shumë me veten, sa i përket normal, vokalit, instrumenteve dhe sene tjera. Po ashtu, mirë nalë me studiet, tani kumlon ma shumë ku edhe hapsirë ma shumë studios edhe pak dorës, ma pak neja, pak qështë. Okej. Kjo, si ti po e quam pauzë, po në fakt nuk ka qenë pauzë, se ke punu për vetën të ndë e the, ke sjell dy këngë të reja që ja ke punu vetës. A është fështirë me punu këngë për vetën? Po, është pak fështirë se
tash je vetë studio dhe ti non stop mendon ça me bu, ça me edhe ça me bu mas mirë, si po normal, sa ki ku ti për vete. Ne kuptojmë këto. Normal. Për vete mo. Edhe ti ne sa veç më mirë, më mirë, më mirë, çdo ditë të bjeni diçka në ide e re, edhe ki ça me shtia atë se është nga normal. Meqense njerëzit për shembull është interesante dhe çuditshme veten e lën keq më shumë ti. Gjithmonë mesin për pak, hajtëse, hajtëse. Por muzikantët është kështu, veten a lën pak më keq se kur kemi punu për të tjerët, apo e kundërta? Se di, nashta e kundërta. Unë e për vetë e mendoj që është e kundërta, për shkak se në kongët e mia kur ti nreqe, e din me saktësi, shka i qëndi, si që dojnë. Po, po vargjët tekstet? Këtë kongës, me dozat të zvërtetës, ose të përvojave? Jo, është veç frymëzim, është diçka që më ka shku në mene edhe të e plëcu, të e plëcu, të e plëcu për refrenit edhe të tekstit, të strofat edhe sanat të tjera. Kurse e shkrull mas pare refrenin apo? Po, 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 mas pare refrenin. Sigurona që refrenin me konë ta mën një refren kështu i kap shumë i mirë, që është i knaqën për veshën dhe që po. Mundet më knu letë, ma shkërt. Tekstit i shkrua në telefon apo me laps, me dorë? Në telefon, se me laps po të të më shku shumë. Ta një një shka e re, po do të pëfshi, kështu që në telefon për ki shumë letë, dhe pëfshi në direkt për qatë rejë. Po më duke t'ja në shtuk gjitha ato dëshmite vjetra të teksteve, me zgaravina në përfletore. Për mendimin tim, për shambull, është më mirë në letër se nëse e ke pëfshi një fjalë, e ke prap të shkru ma atje, e ke ravi si për, po prap mbetet aty për kujtes ose për dëshmi. Rini, alore, këta shkrejt me telefona. Po jo, në përvejt e përshamu dhe që e shkruj strofa të ri, strofën e ri. Përshamu, bjen diçka në men, e shkruj të ri. Ok, pra e ru në atë verzionin e vjetër, po. Nërmat, gjithë shka ru, ta një cila pjesë që përshtotës shumë a mirë me njën e tjetërën, që kombinohë shumë a mirë i bëj bashkë edhe. Atë ka ndodhë me shkrujt ndë një frazë, të ndë një teksti, apo një titull, edhe me mbajt në telefon ose në një fletore, po ndërko me e pa që ka qarkullu diko është është publiku. Po, është bile, nëse s'ka bëjë një kongë e Elvonës, është si një shi, si një ditë shi o pranverë, në kumë kujtëve të sakve që qëtu diqka është edhe kore ka pasbu Elvona dhe isha që. Për pak, u vënova une me qiti pare. Po, pa më, u kryt asha e. Po, si përfundim... Po, edhe nuk është që fështirë mundet me ndoni diçka e tilë, sepse janë temat të cilat përbësoj gjithë e duam shijun, gjithë e duam pranverën e të jetë. Taulan, dua që të më tregosh këngën më përpara që e këndove, është e jotja që në tregove që kështë kujtë, po ashtu të fundi që ke lënë, është edhe tjetër këngë e jotja autoriale. Si e ka titullin? Është kënga e fundit, është Sina Mu, Sina Mo, që do me thonë ka një farë, do me thonë që na me neve u kryje, do me thonë dashkëria, se pa morë parasysht lidhja, se qëka dhe. Edhe është e bazunën, do me thonë, si krejtë në refren, edhe për refrenit të vazhdojnë strofa, mbrigjë, etjere, etjere. E bazunën përvoja personale, apo jo? Jo. Jo, mështë janë djelen. Taulan ti është i fejuar dhe i kam pasë që të dy bashkë në një kafe për i shpiz dhe janë një qeftë për pasë qeftë i mrekullueshëm, janë muzikantët. Pra, ndaj pyta se ka arë vetëm njerëzit do në të dinë që ka të ka. Mirë, u ashojtëm kërë i shkjetë. Jo, në regullës. Jo, këtu nuk i kam përvoja që së më ka ndodhë halja kërë gjë, i shola në kom ndodhë kërë. A më jënë dhe përvoja që i kom po të tjertë, i kom një tjertë, ose filma ma shumë që frimzona. Okej, po t'ishe para një zgjedhje mes kitarës edhe të interpretuarit. Në më thëmë, ke për me zgjedhë në njënën? Gjithë interpretime. Pse? Se di, Nina shumë gjallë. Êshtë që aty më knohë që shpirti. Po kitarës, do të mungante? Kitarën më kishë mungu gjithë. Të duja gjithë? Edhe kitarën e du shumë. Instrumentet i du përgjësi shumë. Kom qef me ditë shumë instrumentet. Për momentin, veç gitarë dhe piano. Me kohën nuk i dhjetë. Me kohën nuk i dhjetë. A më kom qëmi mësu kraj. Na me si e na mo po e përmbyllim, sepse nësë do t'jemi mo për sonte, se njësë të këthejemi prap një se një gratë. Përshë po t'luam me marë këndin të në të muzikës, falem dirit shumë që irë dhe sonte. Falem dirit, Taulant e përmbyllë natyrisht me këngën e ti si e na mo, po na jemi prap, vazhdo një t'jeni më rëtë vë 21 dhe shihemi nesër mbrëma. Natën i mirë.
Jo si ma erët s'jen në më Qka m'keba, ti moj dashni Qka m'keba, s'jen në më Jo si ma erët s'jen në më Qka m'keba, ti moj dashni Qka m'keba Na dy shumë jenë a pështat Ti e prishe për dina Dikur mu mbëj qebe E tashmo me mu nuk je Ti ke ljujt, ljujt Me ndjenjat mija Se ke ditit Qa dashtia E tash vuj, vuj Po pyt vet mija A po t'pime Ty fjall të mija Sjena mo Jo si më erë Sjena mo Dashni, qka m'keba S'jen në më Jo si ma herë S'jen në më Qka m'keba Ti moj dashni Qka m'keba